Nderuar koleg, dua të bëj me dije sot për gjithë ju një vendim që kam marrë bashkë me kolegen time nderuar zonjën Mimoza Hafizi. Që sot zonja Hafizi dhe unë nuk do jemi më deputet të rilindjes. Sot jemi si dy njerëz çliruar që kanë vendosur të ndahen përfundimisht nga e drejta e një qeverie për të qenë e padrejtë, nga tendenca e partive për të qenë private dhe nga vesi i politikës shqiptare për të qenë vazhdimisht të dëmshme. Në qoftë se donit ju them një arsye, pavarësisht se më poshtë do ju them edhe më shumë se kaq, po ja u them. Ne kemi vendosur të largohemi nga i grup politik i cili nuk pranon të ketë zgjedhje, se ne nuk bashkëtojmë dot në një parti e cila nuk do zgjedhje. Për të kujtuar këtu që në fillim të viti, rilindja vendosi që në Partisë Socialiste të Shqipërisë mos kishte më zgjedhje. Edhe ky ishte një akt pushtimi i një partie të lirë me cilën ne as mund të ishim, edhe as mund të jemi dakord, për sa kohë që besojmë se në themelet demokracisë është liria edhe zgjedhja e lirë.